të veçantë, e cila kishte si qëllim përhapjen e muzikës bizantine kryesisht në qytetet kryesore të Shqipërisë mesme. Udhëtimin artistik ka filluar me qytetin e Kavajës, për të vazhduar më vonë me qytetin e Vlorës, me qytetin e Fierit dhe të tjerën e kaluar vizituam në etapën e fundit qytetin e Beratit në mikpritjen e mitropolitit të Beratit i Zot Ignatit. Si te-am
Spătim tari în medie răzbem,
Virgine, Sfântă Zonie, cel din de Zonie,
Să
Yeah.